ftesë, mirë se vini në takimin e radhës. Kam nderin dhe kënaqësinë të kem pjestar të Universitetit Privat Beder në studion tonë. Ata do të na njohin me ecurinë e këtij universiteti dhe sfidat e tij në tregun shqiptar. Kam kënaqësinë të kem sonte pikërisht zotin William Martin, zëvendës rektor për marrëdhëniet ndërkombëtare pranë këtij universiteti. Welcome. Faleminderit. Mirë se keni ardhur. Kam gjithashtu kënaqësinë të kem në studio dekanin e Fakultetit të Edukimit dhe Filologjisë, zotin Rahim Ombashi. Profesor, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur dhe ju në studion tonë. Faleminderit, mirëmbrëma. Sigurisht, tregu shqiptar ka universitete private, ka universitetet publike. Si duket kjo lloj marrëdhënie? Si është, le të themi, roli i këtij universiteti në tregun e përgjithshëm? Okay, of course, the Albanian market has private and public universities. How is the role of this university in this market in the Albania? Well, I think the private universities Unë mendoj që universitetet private give the students another option. U japin studentëve një opsion të ri. I've worked at the university in Elbasan. Unë kam punuar në I've given Universitetin e lectures Elbasanit, there, kam dhënë mësim atje, and in the university in Vlora. dhe në Universitetin e Vlorës. And I find at Beder University, the students I have found the students have more interaction Dhe mund with të the Dhe professors. mund të them se studentët në Universitetin Beder kanë më shumë ndërveprime pedagogët. The classes are smaller. Klasat janë më të vogla, pra në numër më të vogël studentësh. And I also find that the students have the freedom, Gjithashtu have the freedom to be wrong. Gjithashtu mund të them se studentët To kanë make mundësinë mistakes. që të bëjnë gabime. Pra kanë të drejtën të thonë gjëra gabim. To have questions. Kanë mundësi të bëjnë pyetje. There are outstanding professors in Elbasan and in Vlora, Ka pedagogë të mrekullueshëm si Universitetin e Elbasanit, but ashtu edhe të without Vlorës. exception, the professors at Beder University, they're happy to sit down with students Por pa përjashtime, gjithë pedagogët në Universitetin Beder janë të lumtur që të ulen me studentët and discuss difficulties dhe të diskutojnë mbi vështirësitë e tyre, for as long as a student needs për aq sa studentët kanë nevojë. Pra janë të hapur të to, flasin aq gjatë to sa improve. studentët kanë nevojë për të Do përmirësuar. you understand what I mean? Yeah. Yeah, I think everybody does. Nuk kuptoni për çfarë po them. Si e vlerësoni ju pikërisht në këtë kohë nivelin e studentëve? How do you Or edhe assess the pedagogët? level of the students nowadays? How do I what? How do you assess the level of our students, of the students? Compared to students Yeah, I've yeah, had yeah. in America. Ja, Krahasuar me studentët që The student. First of all, the young people here të rinjt këtu are every bit as intelligent janë po aq inteligjent as the students I've had in sa që janë dhe America. studentët të cilët unë kam pasur Every në bit. Amerikë. Janë njësoj, janë po aq të zgjuar. And I have had I have a number of students right now Dhe kam një numër të madh studentësh at this moment në këtë moment, that could walk into të cilët mund të shkojnë an American university classroom në një universitet amerikan, pra në një klasë të një universiteti në Amerikë and do wonderful. dhe të shkëlqejnë aty. pra plotësojmë pritshmëritë. So your Pritshmëritë tuaja për expectations tyre. are fulfilled. Hmm? Your expectations are fulfilled. Oh yeah. Paul. Yes. Now it's take. Those are the really exceptional students. Këto janë studentët që janë All shumë të right. mirë. There's always exceptional students. Janë studentë që janë shumë të mirë për këto që po But flas. even the students that are not Edhe exceptional, studentët që nuk janë shumë të shkëlqyer, after they have the experience pasi kanë një eksperiencë, of doing other things pasi kanë bërë gjëra besides të tjera, besides memorizing. përveç se mësimit për Albanians are great at Shqiptarët janë memorizing. shumë të mirë Well, në mësim për amazing. Unë jam i mrekulluar nga kjo, But they need more practice por atyre u duhet më shumë praktik, in thinking on their own. që të mendojnë me veten e tyre, pra të It isn't a matter of intelligence.
Nuk është It's a çështje matter inteligjencës. of being, having the freedom, Është çështje të pasust të lirisë, the right të drejtës, to do well in a classroom që ti t'ja dalësh mirë në without klasë, just kesh rezultate repeating mirë, pa përsëritur the answers the professor ato gives them. përgjigje që të ka dhënë pedagogu. Pra pa i mësuar për It's mënyrë. interesting, Kupton? It's a big deal. Kjo është gjithçka. It's a big deal. Kjo është shumë e rëndësishme. Profesor Raimi, ju me cilësinë e dekanit, pranë edukimit, Fakultetit të Edukimit dhe Filologjisë, çfarë ofrohet në këtë fakultet? Faleminderit. Unë dua të theksoj diçka që e dëgjuam më parë nga zëvendës rektori, profesor Julian, dhe duhet të siguroj dëgjuesit që tek ne edhe studenti i cili nuk ka arritur të jetë një gjimnazist ekselent, nëse vjen dhe ndonjë prej gabimeve që ka kryer gjatë kryerjes së shkollës mesme nuk e përsërit më, ai mund të kap kohën e humbur, mundet të arrijë edhe nivelet cilat më parë janë dukur të pakapshme, sepse një qendër është studenti në institucionin tonë. Dhe jo vetëm studenti në kuptimin e pjesëmarrjes, por ai studenti i cili ka të drejtë të kërkojë ndihmën sa herë të dojë dhe kur të dojë, sepse çdo pedagog ka zyrën e tij dhe është i mirëpritur. Jo vetëm teorikisht, por praktikisht, fakti që më shumë se 93% të studentëve që kanë kryer universitetin tek ne janë të punësuar, tregon që ata nuk marrin thjesht një diplomë më shumë për t'i mbushur mendjen vetes, por bëhen më të lirë, sepse janë të aftë dhe garojnë çuditërisht në tregun jo vetëm vendas, por edhe në tregun ndërkombëtar dhe marrin vetëm fjalë të mira. Një prej arsyeve pse më duket që këtu ecë më mirë është pikërisht ajo që theksoi profesori. Jo vetëm që nuk i pengojmë, por unë kam kënaqësinë kur studenti arrin vetë me koshiencë që të bëj gabim. Për mua një gabim i studentit së gjë tjetër vetë se një përvojë më shumë dhe më duket me anë seminareve që kryejmë në universitet, shkëmbejmë përvoja sepse asnjëri prej nesh që ka kënaqësinë dhe nderin njëkohësisht të lektoroj atje, nuk ka mbetur vetëm me përvojat e fituara nga institucionet brenda dhe nga përvojat personale apo të kolegëve, sepse siç tha profesori, nuk mungojnë në Shqipëri profesorët e talentuar, ashtu si nuk mungojnë studentë e talentuar, por kemi kënaqësinë sepse tek ne, sidomos lëvizshmëria e pedagogëve është shumë e madhe. Kryejmë specializime, sjellim përvoja që atje vinë pedagogë këtu huaj, cilët ndiqen drejt për së drejtë dhe ka një lloj përgjegjësie shumë të madhe sepse ti e sheh si është ndarë pedagogu që vjen për një universiteti tjetër, për një universiteti tuaj, dhe si ndahesh kur mbaron ligjëratën me studentët e tu. Është përgjegjësi shumë e madhe. Kjo është arsyeja që tek ne ka rritje cilësore, por mua më duket që po kaq kujdes po bëhet edhe në shoqërinë shqiptare. Si vjet për shembull kemi studentë më të mirë, më shumë në numër, dhe tek ne ka rritje universiteti, po afrohet rreth 900 studentë, megjithë që qëllimi ynë nuk është të marrim shumë studentë, është fjala të marrim studentë Pak edhe sakt. Pak edhe sakt, madje siç thash, studentë cilët ndoshta nuk kanë ardhur me ato pritshmëri që ata mund të realizojnë, por që deri tani është e hapur dera e dekanit, sa herë ata të kenë shqetësime, nuk më ka thënë asnjë student në këta qindra studentë mbaruar që nuk i ka arritur pritshmëritë vetjake apo që kishin caktuar si familje. Pjesa dërmuese thoni kemi të i kaluar. Një prej arsyeve, më falni, është edhe kujdesi veçantë që bëjnë për të kryer praktikat. Fjala vjen me që jemi tek gazetaria, të gjithë studentët tanë fillojnë të kryejnë tek mediat kryesore kombëtare, madje një pjesë prej tyre fillojnë që në vitin e parë dhe të punësojnë. Punojnë me kohë të pjesshme, me kalimin e kohës, tani kanë bërë aq vend ata që kanë kryer studimet më parë, se janë të mirë pritur dhe ftojnë të tjerët. Mjafton t'u them që tek Vizion Plusi deri tani janë 7 nga departamenti i shkencave të komunikimit. Pse jo një ditë mos kemi edhe në sot 7? Do t'ishte kënaqësi sepse edhe ai do sillte përvojë, po do të merrte
edhe nga ju që nuk jeni vetëm gazetar, po jeni dhe pedagog. Kemi punuar bashkë, profesor Billy, we work it together to our university, Korçaj University. Kështu që do të marrin, do të sjellin përvoja, sjellin praktika. Ju përmendët pikërisht filozofinë e gabimit, si thua ai koncepti gabimet na bën më të mençur. Është kjo filozofia e universitetit. Keni shumë të drejtë, sepse i lëm aftësinë për të qenë të lirë. Dhe njeriu i lirë asnjëherë nuk mund ta shpërdorojë lirinë dhe pastaj ta kthej kundër vetes. Ai ka bërë gabim se nuk e ka ditur, po pikërisht për këtë vinë nëpër shkollë. Ne i mësojmë asaj filozofie që thotë sa më mirë dhe sa më shumë të diturohesh, aq më i lirë do të jesh. Në tregun e punës e kanë provuar, sepse të gjithë ne themi atë shprehje popullore që nuk del e sapi i shtëpisë në pazar. Studentëve tanë nuk ka dalë, pra në tregun e punës janë shumë të suksesshëm. Pra dolëm te kjo pyetje, ju e prekët edhe pak më parë, edhe profesori pak më herët, janë të gatshëm studentët tuaj për përballen me sfidat e tregut ndërkombëtar, jo aty vendas. Po, sepse një pjesë prej tyre i kanë dhënë shenjat. Ne dërgojmë, fjala vjen tek juridiku. Studentët tanë marrin pjesë në disa garime ndërkombëtare. Një nga më të shquarit është ai i Washingtonit. Dhe jo vetëm po marrin pjesë atje, duke përfaqësuar madje më shumë se sa institucionin ton, por kanë filluar të rritin nivelin dhe të zënë vende. Kohët e fundit, me ndihmën e disa amerikanëve që janë me bursa Fulbright këtu, Fulbright i ndihmon, madje tash i kanë filluar kualifikimet i bëjnë online, prej ku është i studenti dhe vazhdojnë, dhe kanë filluar qysh tani të praktikohen, duke kryer rolin të avokatit, duke imituar atë, duke simuluar, kalojnë detyrat tjera, kështu bën ajo i gazetarisë, kështu bën mësuesi, madje tani po përpiqet institucioni që të fillojmë disa nga shkollat kryesore të bëjnë praktikat dhe studentët mund të punojnë tek ne 4 ditë, madje një ditë mund të fillojnë të praktikojnë ato që kanë mësuar, të vjen ajo i ciklit të ulët tek shkolla e gjejse, ajo i anglishtes tek kolegjet e Tiranës. Ndoshta në fillim nuk do të kenë vlerësime materiale, por ne i kemi mësuar dhe ju theksojmë studentëve, punoni edhe pa para, sepse ta keni bindje, keni investuar për vete. Fakulteti juaj ka ciklin e ulët, ka gazetarin? Universiteti ju është universiteti jo shumë i madh, por po ju numëroj degët, disa programe studimi. Kanë qenë të gjitha të akredituara, tash jemi në proces riakreditimi, dallojnë programe edhe për nga numri i madh, dallojnë jo vetëm programe tek mësuesit, për shembull siç është anglishtja, siç është psikologjia, por programe që sa vjen dhe po rritin janë për shembull komunikimi, shkencat e komunikimit, si vjet u plotësuan edhe me marketingun, PR-i po ecë shumë mirë, një pjesë prej tyre kanë edhe masterin profesional, disa prej programeve kanë edhe masterin e shkencave. Profesor, nëse unë do të vijem në rolin e, le të themi, shikuesit, edhe duaj që të zgjedh universitetin tuaj, ku ndryshon universiteti juaj nga universitetet e tregut në Shqipëri? Le të themi universitete private të tjera edhe publike. Professor, suppose that I'm watching this TV program and I'm a viewer and I want to choose a university. Why should I choose your university and not others? What is the difference between your university and other universities? Si mund të më mbushni mendjen mua? How can you convince me to come there? Ilir, good. That's a very good question. Yeah. You're right. No, but I don't have to think about that. Por nuk kam pse mendojmë për këtë, për të përgjigjur. Because we have talked about that among, we talk among our teaching development, our meetings that we have among teachers, we share ideas. And one idea that keeps coming up, Dhe një ide që vjen gjithmonë, I think it comes up every time, që del në çdo kohë,
our professors remind each other. Profesorët tanë e kujtojnë njëri tjetrin. We remind each other constantly. Ne kujtojmë Well, vazhdimisht many njëri tjetrin. things. One, Për shumë gjëra. our professors, if the class starts at 10 o'clock, Për shembull, nëse mësimi fillon në orën 10, our professors are there at 10 o'clock. a janë profesorët tanë aty në orën 10. Do you kupton? Ja. You kupton? The students do not get an email at 8:30 telling them their class is canceled at Studentëve 9. nuk u shkon një email në orën 8:30 që shiko se është anulluar mësimi sot. A lot of them travel. You know what I Kjo nuk mean? ndodh, thotë. And they travel a long way, Sepse right? shumë studentë And udhtojnë dhe vinë to nga find larg. out after you've been on a furgon or a Dhe mbasi bus kanë for udhëtuar an me hour and a furgon half apo that your autobus class në orë is e gjysmë, canceled. Dhe të shohin që është anulluar mësimi. That's not being very professional. Nuk It's është not being gjë very profesionale, courteous. All right. But the one thing that always comes up Dhe një gjë tjetër që vjen gjithmonë. is we remind each other. Ne kujtojmë njëri tjetrin. When you walk into a classroom, do not Kur hyn në forget klasë, mos harro what it was like when you were se a si ishe kur student. ti ke qenë student. Because I think professors forget. Sepse mendoj se profesorët e harrojnë. They Kur forget. kanë qenë vetë They, student. they forget sitting in a Ata classroom harrojnë se si ka të ulen në klasë, se si ka and qenë not në klasë. understanding what was going on. Të ulesh në klasë dhe mos kuptosh se çfarë po ndodh. So this goes back to my statement before. Kjo më kthen edhe një herë tek ajo që thash më parë. At Beder University, we Në Universitetin allow Beder, ne I our lejojmë students Studentët tanë to make mistakes. që të bëjnë gabime. We allow our students to ask questions Ne I lejojmë ata që të bëjnë pyetje, without feeling pa u ndier small si të vegjël, because they asked a sepse po question. pyesin, sepse nuk dinë. Sepse po If bëjnë they pyetje. if they didn't have to ask a question, they wouldn't have to go to a Nëse university. nuk do të bënin pyetje, atëherë nuk do kishin pse të shkonin në universitet. We don't expect them. Sepse nuk I presim. teach literature. Unë për shembull jap mësimin në letërsi. I don't expect my students to, Unë nuk pretendoj që right? I mean, studentët të dinë. it's not complicated. It's very, është e very komplikuar. simple. Është diçka shumë e thjeshtë. And our professors are Profesorët tanë prepared janë të when përgatitur they go into a kur futen classroom. në klasë. I've been in, Very interesting. well, it just makes sense. Është It's diçka që common ka- sense. Ka logjik, pra ka kuptim. In this regard, we Në këtë show aspekt our students ne tregojmë për studentët the tanë respect respekt. that we Vetëm ashtu mund expect. fitohet respekt interesant. It's back and forth. Pra është të japësh dhe të marrësh. You know the most important commandment. Aha. And it's in Islam, Një nga urdhëresat it's kryesore in në fenë islame, Christianity, në fenë it's in kristiane, Judaism. në fenë I have judiste. taught comparative religions in America. Kam mësuar All the different religions, all right. për mbi krahasimin e feve. And the most important commandment is to do to others. Është bëj të tjerëve, I want to do to you, Elir, how I want Elir to do to të njëjtën me. gjë që do të më bëj edhe ti mua. And it doesn't make any difference Dhe nuk if ka you're rëndësi nëse as old as I am or as Nëse jam i Professor vjetë, Ambashi i vjetër is, sa mua ose sa and profesor, someone that's only 19 years apo old dikush që është vetëm or 19 20. apo 20. They deserve as much. Ata meritojnë të njëjtin. We get respect because we have a PhD Ne kemi and we're old and we're men. Kemi We get that automatically. E marrin automatikisht të respekt, But they deserve the same respect. por edhe ata meritojnë të njëjtin respekt. All right? I tell my students, Unë them studentëve të mi, please, you let them. I tell my students I am not any smarter than unë them they are. studentëve të mi që nuk jam And rrezikosi. they're amazed. Oh my Dhe God. ata You know? habiten me këtë. I just say I know a lot of stuff. Unë i them që di shumë gjëra And if they pay attention, dhe nëse ata I kushtojnë vëmendje, they'll know a lot of stuff too. edhe ata do të dinë shumë gjëra. Okej. Më vjen mirë. And anyway, that's the philosophy at Beder Kjo është filozofia e University. Bederit. We talk about this all the Okej, e time. kuptova Gjithkohës këtë për lloj profesorin. filozofie, por nëse unë do të isha I varfër
Në kuptimin dihet që në Shqipëri jo të gjitha familjet shqiptare e kanë mundësinë që të ndjekin studimet e larta pranë një universiteti privat. Çfarë do të ofronte për këto lloj familjesh që duan të shkollojnë fëmijët e tyre në universitetin juaj? Why here or why there? So not all the families can afford to send their children to private universities. They do not have economic expenses. So, I know Professor Ombashi can answer this question, but may I answer? Okay. We are a non-profit. And then he can say when I'm wrong. Okay. But I have a perfect example. That's why I want to answer. We are a non-profit school. We're not in it to make money. We're in it to educate. And I would say 70-80%, maybe more, of our students are on a scholarship. Are on a scholarship. From 100% down to 50. I mean, you know, and they're on scholarship because they're good students. They have a special need, a physical need, all right? Or they have an economic need, just an economic need. Now this is what I wanted to tell you, to share. I don't like to clean my house. And I have a lady in the neighborhood come in and clean my house. Just 2 times a week. I'm not that messy. It's okay. Okay. Is it okay? And I believe if you say so. It's true. And she has 2 daughters. And the youngest daughter is in the 2nd year of high school. And I asked her, Griselda, what are you going to do when you graduate from high school? She says, well, Professor, I don't know. I want to go to college, but I don't think we don't have the money for that. And I said, Griselda, what is your grade point average? And she says it's 3.5. And I say, okay, Griselda, that's good. 3.5 is good. I said, Griselda, that's fine. I want you to work harder this year. Next year, I want you to work harder. And when you finish high school, you will go to Beder University. Professor, I don't have any money. Your problem. No, you will not have to pay. You will have 100% scholarship. Her grades may not be high enough for 100% scholarship. But she'll get the 100% scholarship, not because of me, but because of her economic situation. That's how the university decides. Not because she cleans my house for the mama. That's not the reason. Very, very interesting. And she did not realize that she had that kind of opportunity. And you can imagine what she looked like when I told her, and she had to translate it to her mama, because her mama doesn't speak English. And you can imagine how they looked when I told them that. Hope.
Shpresë. Inshallah. Atëherë që nga një lajm i mirë për gjithë shikuesit që na ndjekin, që trokasin derën e Beder. This is a good news even for our viewers that are watching us, so they can knock on the Beder's door. Ka një ndryshe nga universitetet e tjera. So differently from the other universities. You mean because of where they live? They cannot move to Beder. Yeah. There should be a better university in Korsha. I know. I know. Profesor, ju ç'më mendoni lidhur me këto politika të rekrutimit studentëve, edhe atyre që janë në gjendje të varfër ekonomikisht, edhe atyre që sigurisht do t'i përballeshin kësaj sfide për të bërë pjesë e Beder. Doja të sqaroja teleshikuesin që edhe kur ndihmojmë asnjëri prej studentëve tanë, mos mendoj që ne kemi ndihmuar se na është dhimbsur. Ne ndihmojmë se u takon brenda atyre që kemi caktuar dhe që janë të diktuara tek ne. Pra stimuloni talentin, stimuloni vlerën. Sepse ne financohemi nga Fondacioni Afezali Korça, i cili e kanë politikën e vet të ndihmojë njerëzit, cilët kanë nevojë, sepse sa më shumë të shkollohen, të kulturohen, do të jenë më të zotë për vete dhe për shoqërinë. Do t'u tregoj një rast konkret nga rrethi, sepse në universitetin tonë ka shumë nga rrethi i Hipogradesit, ashtu siç ka dhe nga Struga, nga Ohri, edhe ata në rajonin ynë. Po, atje ku ju shiheni, do t'u tregoj një rast i cili në ka kënaqur ne, me siguri familje, ndoshta edhe më gjërë se ka që ai ishte nga Mokra. Studenti javën që kaloi është pritur personalisht nga Papa për arritjet e tij. Falenderojmë shkëlqësinë që gjeti kohë të merret me një djalosh të ri, por ai shkoi atje të kryej masterin në Universitetin Gregorian të Vatikanit dhe ka shkëlqyer. Çka tregon që tek ne nuk ndihmohet dikush thjesht se ai i ka shkrepur të kërkojë ndihmë, por ne ndihmojmë ata të cilët e marrin ndihmën e fondacionit dhe e kthejnë në vlerë. Raste të tilla mund të tregojmë shumë, sepse si vjet arritëm të japim rreth 200 bursa, që janë bursa për probleme ekonomike të tjera, por sa vjen dhe po rritemi. Jemi tani në prag të përfundimit të ndërtesës të re të universitetit. Ajo do të na lehtësojë dhe më tepër, sepse do të na krijojë dhe mundësi edhe më të mëdha për ndihmuar dhe më shumë se sa kaq. Doja që ata që na ndjekin të marrin dhe një siguri tjetër. Tek ne asnjë prej studentëve nuk shihet ndryshe nga tjetri. Gjithë secili merr atë që arrin të prodhojë, por ndoshta aq janë dhe interesat e tij. Askush nuk ka drejt thotë që ky ka më shumë peshë tek vlerësimi që unë bëj, sepse nëse dikush merr sepse ne kemi dhe vlerësimin me shkronja përveç vlerësimit me numra që është universiteti shtetëror, dhe ai që merr A- është më pak i respektuar nga ne. Përkundrazi, ata janë të barabartë në trajtimin tonë, dhe kjo ju jep forca që një vit më pas ajo A- ndoshta bëhet të rikuperojnë. Sepse futen në garë. Ka dhe një frymë shumë të shëndetshme. Mjafton të them që rrallë ka ndonjë ditë që mund të shikosh tek listë prezenca, të cilën e firmosin të gjithë, që të shohësh në një vend bosh. Duket studentët që na kanë zgjedhur kanë ardhur besojnë dhe frekuentojnë. Dhe frekuentojnë. Mendoj që jemi në udhë të mbar dhe kjo na jep siguri dhe na motivon, sepse i gjithë stafi pothuajse është një familje madhe. Dhe mua më duket që brenda kësaj familje të madhe janë edhe studentët. Mundohemi tu qëndrojmë pranë. Pra jeni si një të gjithë. Një trup i vetëm. Edhe kjo ndoshta ndihmon, sepse kur je i parë midis të barabartëve, më duket sikur ndihesh më i vlerësuar dhe njeriu sa më shumë ta vlerësosh ai, më shumë do të guxojë, më shumë do të arrijë, ndoshta edhe më shumë do të ecë përpara. Profesor Martin, a ka një moment nga puna juaj që do të mbahet më gjatë? Is there a moment from your work that you will remember for a long time? From Beder. Beder. In Albania, Beder in Albania. And in Albania.
I am being sincere when I tell you. Jam i sinqert kur flas. Every single day is a memory. It really is. I keep a journal, a private, personal journal, and about every night I write down what has happened that day. Një ditë ky ditar do të botohet, të jetë një shembull. Will you publish that diary? Për kolegët tuaj në universitetet si motra. An example for other professors? When I finally leave, because a lot of it's Las Vegas. But when I finally leave Beder University, I am going to write about my experience, my 4 years in Albania, my years teaching other places, and the difference I felt the last 2.5 years at Beder. I do have to remember walking into my graduate, and this, I don't want to make distinctions between the kids because they're all amazing. But I walked into my graduate class last year, and it happened to be my birthday. I forgot it was my birthday. The only thing important that day, the only thing that was on my mind that day is that I was teaching my class. Right? And they gave me a very nice gift and a cake, and they put it on video and they sang songs. All right? Last year, my second year class told me not to make plans at a certain night. Meet in front of the university at 4 o'clock. They wouldn't tell me what it was. And I met them, and the 18 students in the class came, and they took me to a Ishtar dinner, to an Ishtar dinner. That's amazing. I mean that is amazing. For me, being from another culture, and then having enough confidence in me that I would realize how important it was for them. Okay. Ilir, kupton? Okay, kuptoj. Kuptoj dhe mësoj. Edhe unë si pjesë e botës universitare, botës akademike. I understand and I learn being from the academic world. Nga këshillat tuaja të dyra. I know. Thank you. You know, that's a big thing. Profesor, ju ka diçka të tillë që do të ta mbani mend gjatë nga kjo punë që mund ta ndaj me shikuesit. Një gjë kaq të përveçme, që ju ka bërë kaq shumë përshtypje gjatë punës suaj në këtë universitet. Si vjetë, për shembull, le të bëhemi më konkret, për 7 mars, me gjithë që ajo ka mbetur si festa e mësuesit dhe arsimi para universitar, pastaj sikur ndahet me atë universitarin, sepse atje janë dhe graduimet akademike, unë mora një kënaqësi të veçantë sepse administrata, një pjesë të cilave të kanë dalë, kanë qenë studentët tona, ishin bashkuar dhe mësollën një karafil. Unë nuk e di çfarë shpërblimi më të madh, sepse ato nuk kanë më asnjë detyrim me mua, ato kanë mbaruar, janë futur në tregun e punës, tek ne nuk hyn dot nëse nuk plotëson kriteret. Kanë respektuar dhe vlerësuar vlerën. Po, mua kjo më interesoi. Ato nuk ta harrojnë pikërisht se i ke bërë të jenë të vlefshme, jo vetëm në treg, por kanë më shumë respekt për veten, e ndjejnë veten të sigurt tek ato që kanë marrë. A ka ditë të tjera, ndonjëherë unë si natyrë më shumë gëzohem kur dikush arrin, sepse më duket sikur dhe atë porosin që kemi ta kesh mikun më të mirë se veten, dhe të tilla unë marr sidomos për këto ditë e fundit kam kënaqësinë të them që ne po nënshkruajmë marrëveshje me shumë universitete. Muaj që kaloi janë nënshkruar 2 marrëveshje edhe në Kinë. Profesori i cili do të mbulon marrëdhënien ndërkombëtare, po punon shumë jo vetëm me programin Erasmus+,
me siguri kemi për ta shtrirë edhe më ta në oqeanit, dhe ju japim siguri studentëve që nuk do të marrin një kualifikim, do nëse shumë të shëndetshëm brenda tregut shqiptar, por do të marrin një kualifikim që do të mund të shërbejë gjithkund, sepse jemi në kuadrin e integrimit, nesër pas nesër ky fshat i madh siç është për bota, ata do të jenë qytetarë të saj, kjo më jep kënaqësi të veçantë. Sepse një prej plagëve që trashëgon Brezyn është kur tani na duhet mësojmë gjëra që duhet i kishim mësuar shumë më parë, ata marrin gjithçka, sepse tek ne studenti përveç kontaktit drejt për së drejt me ne, ai mund të marrë tekste online, sepse jemi të regjistruar deri në bibliotekën e Kongresit. Atëherë, një student që është tek ne, ndaj ndihet i sigurt edhe kur shkon deri dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse është i njëjti material mbi cilin ata studiojnë. Vijmë nga shumë vende si personel akademik dhe kjo na bën, më duket, edhe më të konsoliduar, sepse ne jemi mësuar tani të nderojmë shumë atë që është ndryshe. Më duket që me përvojën ju e prekni këtë ndryshim dhe përshfaqni. Po, sepse tani do të ulesh me një koleg që vjen nga Turqia, pastaj do të ulesh me një koleg, sepse kemi dhe një mjedis që am bashkarisht nga Jordania, sot kthehen studentët cilët kanë qenë në programe studimi në Vjenë, para ca ditëve disa pjestar kanë shkuar për një specializim për arabishte, sepse kemi studentët tanë që si mbarojnë, specializohen në universitetin më të madh të botës, Ezher në Kairo, që ka mbi 2 milion student. Institucioni po ndjen mbështetje nga shumë ambasadat huaja, ku kryet dhe ambasada amerikane, e cila ofron jo vetëm ata që vijnë dhe lektorojnë tek ne me programet Fulbright, por dhe fton pas here. Po presim së shpejti që zëvendës dekani i fakultetit shkon për një program në Shtetet Bashkuara të Amerikës, të përzgjedhur nga Departamenti Amerikan i Shtetit. 10 ishte po në këtë program me rezultate një pogradecar që është përgjegjësi i Departamentit Komunikimit, shkencave të komunikimit tek ne, për më shumë se një muaj. Një vit më parë ishte rektori i universitetit. Ndjejmë dorë në mbështetje dhe na jep siguri që jemi në udhë të mbarë, po duhet përpiqemi më shumë. Duke ju dhënë shumë, ju përcjell shumë suksese në punën tuaj të përditshme me studentët e universitetit tuaj, do doja që ta mbyllja këtë bashkëbisedim me një kompliment për profesorin, zotin Martin. Unë sot kam dëgjuar komentin që ju i bët gjatë promovimit të librit një profesorit tuaj të universitetit, zotit Aleksandr Qipa në Universitetin e Korçës, komentin e një poezie. Ishte shumë interesant. I heard today the comment that you made to Professor Qipa, and it was very interesting one regarding the poetry. Really? Well, Palmender. Po e mbyll me një kompliment. Thank you so much. Thank you so much. Faleminderit ju për prezencën tuaj në sot shtat. Nderuar miq, kemi qenë me zëvendës rektorin për marrëdhëniet ndërkombëtare pranë Universitetit Beder në Tiranë, zotin William Martin, dhe me dekanin e Fakultetit e Edukimit dhe Filologjisë pranë Universitetit Beder, zotin Raimon Bashi. Takimi i radhës do të jetë të njëjtën tjetër. Deri atëherë, natë mirë.